Sot tregimi ditës është me një mikesh të hershme të dritares, shumë të hershme. Që nga fillimet? Që nga fillimet, atëre kur e shkruanim nga shtëpia të gjithë me dorë, kjo dritarja ime, dritare të gjithë shqiptarëve, themu. Unë jam energjia e dritares, dhe të gjithë shqiptarëve. Se këshu janë psikologët klinik, janë besnik, kjo është kryesorja. Andaj shkoni ke energjia se është besnike, sepse është gjithmonë kur ti të kesh nevojë. Po unë kam nevojë për të sot, për të kuptuar diçka më shumë. Energjia vetë nuk është në Shqipëri së fundmi, ose më saktë vjen her pas here në Tiranë. Po, vi her pas here. Vendosur në Londër. Po. Është në Londër. Dhe unë po e pyesja për diçka që Beba u kthye në temë të tregimit të ditës. Dua ta ndajmë bashkë dhe më pas ju të na tregoni që a keni raste të tilla, çfarë mendoni, si funksionon, sepse ne i drejtohemi të gjithëve. Kudo jeni, në shtëpi, në punë, në taksi, ku do na dëgjoni apo në shtëpinë e barit, në Londër. Edhe aty mund të jeni duke na dëgjuar, por ju po pyesat. Sepse folëm bashk një ditë dhe më bëri shumë përshtypje që the që komunikon edhe me njerëz të tillë, sepse njerëz të tillë, njerëz janë ata, të cilët kanë një problem, kanë një problem me paratë, kanë një problem me ligjin, janë në kërkim, po ndërkohë kanë nevojë për psikologun. Kanë nevojë për psikologun, edhe për këto që ju përmendët, kanë nevojë për të ardhurat familje, për të siguruar familjes tyre nevojat bazë. Në fund fundit janë njerëz të cilët duan një shërbim, por që në Angli e kanë pak më të vështirë këtë support, le të themi, qoftë nga ana shëndetësore, por edhe nga ana e shtetit, sepse nuk sigurohet janë të paligjshëm. Kështu që sepse në shumicë ata që unë jam shumë mirënjohëse që komunikojnë me mua, jam shumë falënderuese në këtë pjesë, që arrinë të detajojnë çdo pjesë të jetës tyre. Pra janë njerëz të thjeshtë, janë njerëz. Si të gjejnë? Dinë domethënë që ti je psikologe dhe të kërkojnë dhe kërkojnë ndihmë për çfarë? Po, kanë frikë, kanë paranoja, kanë ç'a ndodh? Për të gjithë problematikën e tyre do të thosha, për anën mendore, sepse puna që cilën ata bëjnë është një punë që kërkon një mental health, një shëndet mendor shumë të fortë për të siguruar punën, për her pas herë edhe ata vetë nuk janë të kënaqur me këtë pjesë të jetës tyre të cilën e zhvillojnë. Ka nga ata të cilët her pas herë thonë që mezi presim që të dalim nga kjo. Patjetër që e thonë. Unë thonë unë dua të bëj këto lekët dhe ti. Unë dua të bëj këto lekët, ti siguroj një standard jetese familjes më të mirë dhe të shpëtoj nga kjo gjë. Kështu që ne her pas herë i etiketojmë këta njerëz si njerëz që bëjnë diçka të palishme, por pa dashur të bëjmë avokate e tyre. Janë njerëz të cilët detyrohen nga shumë rrethana, detyrohen ndoshta nga mos formimi i mirë i hapësirave në shkolla, në punë, në pozicionimin e mirë të shoqërisë dhe janë detyruar për fat keq ta bëjnë këtë gjë. Dhe ka nevojën problematikës qoftë në anën mjekësore, por edhe të suportit cilën... Mjekësore si a bëjnë vërtet, sepse në momenti që ti e i palikshëm i fsheur në Angli, ma do mëndja, në djenë në tonë që vështirë shërbimi shëndësor dhe për njërës të me dokumente. Është shumë vështirë. Në shërbimi e vështirë publiku, që të mënë se në privat do paguash? Detyrohen në këtë pjesën, si? Detyrohen gjithmonë në këtë pjesën private, shkojmë me private, që për ta është një kosto shumë e madhe, shumë e madhe në shifra. Po, kjo është edhe një pak najsi e tyre që shpesh herë thonë që do kthehemi në vendin tonë, që ti kemi gjërat e normali, në normalitet, normale. Kështu që së është shumë vështirë. Te shërbimin më të vogël që do të marrësh, do marrësh në privat. Absolutisht. Në aty të grinë ato të lagja shërbimet Harley private. Harley Street, po. Po sigurisht, po. Her pasere, po them, të shkretët, ose janë të detyruar që të që edhe të qëndrojnë ashtu në ato kushte. Po, në kushte nëse kanë thyer dorën, marrin ditë për të marrë shërbim mjekësor, marrin ditë për të bërë një skaner, një ekzaminim më tutje. E kanë këtë hezitimin, e kanë këtë hezitimin cili pengon? I pengon, nuk janë të lirë do të thosha. Po, ndërkohë që shërbimi që kërkojnë për te mund të jetë edhe online apo duhet të takohen? Po, si po. Unë punoj me ta online, pjesën më të madhe të kohës. Nuk e di ku ai punon, ku është. Dhe në momentet të përshtatshme që ata kanë nevojë në oraret e tyre, detyrojmë ndonjëherë natën. Kjo është një pjesë e jetës tyre që mos e kanë kryesisht çuna të rinj. Është mbushur Anglia me çuna të rinj. Kështu që 20 deri në 35 vjeç kjo është mosha të cilën ata. Po qyteti nga vin kryesisht? Ato që ne etiketojmë gjithmonë. Veriu. Veriu është, po. Çunat e Londrës. Çunat e Londrës, po që punojnë për të sakrifikuar për një familje ndoshta, cilat krijojnë të ardhurat.
Cila është pyetja që bën më shumë çunat e Londrës për psikologë? Çfarë pyetje kanë më shumë? A do ta kaloj unë këtë gjendje? Gjendjen emocionale flas. Që është ankth, është frikë. Është ankth, është frikë, është keq ushqyerja atë cilën ata bëjnë. Pra, pse keq ushqyerje, moment... sepse nuk del dot të blesh? Jo vetëm kjo, po është ushqimi, siç e dim, është shumë i shpejtë, janë ushqimet e shpejta. Të gjitha të shkaktojnë. Të gjitha të shkaktojnë probleme. Është kanë një rutinë dite shumë të çrregullt, punojnë ditën. Punojnë natën, më fal, ditën flen gjumë, kanë një rutinë shumë të çorientuar. Do të thosha që janë vërtet çuna që sakrifikojnë. Dhe shtoj këtë faktin që në shumicë ata kapen. Dhe kjo është më e çuditshme, që ata dhe e din këtë gjë. E din që do kapen, por din dhe çfarë do thonë kur të kapen, din edhe sa para duhen për avokatin, domethënë praktikisht është diçka që të gjithë e din si funksionon. Po dhe më shprehen është pjesë e lojës, aty unë arrit të kuptoj që e kanë të gjithë mekanizmin të ndërtuar pritshmërit, vuajtjet, sakrificat, dhe në fund japin një happy end të tyre të largohen, duan të largohen. E kemi këtë pjesë tonë vetëm për të siguruar të ardhurat, e kemi këtë pjesë vetëm për të siguruar një jetë më të mirë, cilën nuk do ta siguronim. Rudin janë edhe, nuk kanë edhe arsimin bazë, kështu që janë detyruar shumë herët për të larguar. Sëste i mbanë diçka këto. Janë shumë gjëra. Kjo ishte në fakt interesi im i veçantë për energjilën kur dëgjova, sepse unë kam interes të kuptoj që si funksionon energjia si psikologe. Atë se ti më njëherë fillove punën, nuk është se pas kohë të mendoje për vete, se direkt je në punë, por më gatësmoi kjo, puna me njerëzit e palishëm, ndërkohë që ke njerëz të tjerë, emigrantë, të cilët janë të lishëm me dokumente, por kanë probleme të forta gjithsesi. Gjithsesi shpërngulja të sjell probleme. Ti punon me ta, edhe me ta punon, po. Për mua është privilegji, them që juve vini, rrëfeheni, vini, tregoni dhe kërkoni ndihmë. Kjo është një gjë shumë online edhe nëpërmjet referencave. Kjo është një gjë shumë e mirë, nëse një djalë ka qenë ose një vajzë, referon dhe e merr kontaktin, po. Ke probleme me policinë, me këto? Absolutisht jo. Nuk di asgjë. Absolutisht asnjë gjë, po. Absolutisht është konfidencialiteti është ekziston nga të gjithë. Domethënë qoftë edhe për klientët që mua këtu më vinë në klinikë, është diçka diskrete, kështu që është e njëjta gjë. Është e njëjta gjë. Të ty të mbron konfidencialiteti. Ndërkohë mua pëlqen fakti që një shqiptare komunikon me shqiptarët. Me psikologun, me psikiatrin, e ke çikë të vështirë. Sa do e mirë të jesh gjuhë huaj të flasësh, është si puna e dhimbjes, e gëzimit, që thua o shqip o s'ka, në gjuhën tënde e thua mirë, kështu që kur vetet e psikologu ti ke nevoj që ajtë jetë i vëndit tënë. Mua më ka mbarë, dikur më kujtohet një kohë që isha në Londër një periudhë të gjatë, dhe vërë re për shumë, kur komunikoja me italianët, kishte psikolog për komunitetin italian, po atësh i për punën, për punoj si italian. Me probleme, sepse ti kur ndronë, vëndin pa tjetër ke një problem që do të flasësh me dikë. Dhe ata ishin italianë, shpërngulesh një italianë, në ndërë dhe punonin me ta. Restorantet, ti do ushqimin tënë, se do që të vi. Ti do psikologun tënë, ushqimin tënë, këngën tënë, dhe këshu që mua më përqenë këtë fakt, që profesionistët shpërngulen dhe punojnë në këtë mënyrë, se që të tarë bota për t'ja ardhur afer njerëzve cilët kanë probleme të emigrimit i jetës, sepse probleme mund të kesh edhe të shqipristi. Transporton, nuk është se atje mund të shtohen, po janë të njëjta. Është gjë shumë e mirë ata ndjehen edhe mirë kur të njohin, kur jemi keshë dikujt në Shqipëri që ti vazhdon akoma ke lidhjet në Shqipëri, ose më ka rastisur unë kam shpinë afër një shkolle të mesme, nxënësit e asaj shkolle janë bërë klientat e mi. Kështu që është ndihen shumë rehat në atë pjesë që kanë dikë që i njeh në detaje, sepse psikologu atë lloj suportit i jep, të komoditetit, të shprehurit, të çfarë do lloj gjëje. Pastaj është puna ime i të cilët i drejtoj, qoftë për paketën e kujdesit nga ana e psikologut apo të fushave tjera të mjekësisë, sepse unë ka një kohë gjatë që kam punuar në pjesën e shëndetësisë dhe kam aftësinë që mund t'i drejtoj më kollaj. Të pyesë ndonjëherë vajzat
Po, kanë interes ti ke vajzat që më pëlqej shumë, vajzat dhe tuaj, kam parë disa herë në festat tona dhe të pyesin ato tani që janë jashtë Shqipërisë, kanë ato një problem që mund ta ketë fëmijët atyre që ikin nga vendi vet, kanë problem ato apo mësohen kollaj fëmijët domethënë. Fëmijët mësohen kollaj, edhe kjo është gjë shumë e mirë, sepse përshtatja është një gjë që të ndihmon të ndihesh mirë emocionalisht. Ndoshta edhe unë në mënyrë automatike bëj këtë zhvendosjen her pas here për të ardhur këtu, se marr energji, ndihem mirë. Kështu që po e bëj edhe këtë, edhe unë këtë përshtatje avash-avash, ndoshta kam arritur ta kuptoj këtë ditë. Është nërtila, e kam shumë gjanë, sepse është shumë e mirë. Sepse vjen gjithmonë, kur vjen në Shqipëri me një tortë, edhe thot, dritarja jonë. Dritarja ime, dritarja gjithë shqiptarve, them. Rutina është dritarja e të gjithë shqiptarve. Dhe është e ëmbël, është pesnike, është e përzemërt, është e zonja. Ria ty është për ty, prandaj më pëlqen nërtila. Edhe të falenderoj që ndam bashkë tregimin për nërtilën dhe për djemt e Londrës. Të falenderoj shumë për të gjitha gjërat. Kjo është dritarja jonë.